Në prag të sezonit të reshjeve, rruga e cila lidh fshatrat mes dhe Mysylin vijon të jetë mes ujë dhe gropave, një rrugë vështirësisht e qarkullueshme, duke ndikuar vazhdimisht në amortizimin e mjeteve. Ky është Ahmet Ura, 80 vjeç, i moshuari e bën këtë rrugë prej më shumë se 65 vitesh, pasi i shet produktet e tij të mbjella. Për të qarkullimin në këtë rrugë ka ardhur duke u vështirësuar nga viti në vit. Premtimet janë vetëm në fushat elektorale, thot Ahmeti. Shtirë bëdha, kala. O kush mi rregullue? Ton për vete, vesh, që amarin ton për vete. Duhet me pru një misi. Nuk. Ska me kap, ma ton asë këtonë, vesh, me jetë zdrit. Bëdë kanë bo. Se le kënë njën kënë ta me grupa e moj menë shkërës në dragosë në shkurë, dhe grupa e moj asë, bëdë kanë bo, pas këtë me bo, shko. Në këtë po, se në mrapa metër shumë, në popull i vujtë në shumë. Kjo rrugë vazhdimisht ka qarkullim këmsoresh, po ashtu edhe mjetesh, pasi përveç se lidh dy fshatrat, shërben edhe më gjërë, si rrugë e cila lidh njësin administrative po strip me atë të rrethinave. Por rëndësia saj nuk ka ndikuar tek institucionet që të hartojnë një plan për rikonstruksionin e saj.